Fillojmë tani biseda tona të përditshme, telefonata e parë ka mbritur. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Basim. Urdhëroni, lutem. Përshëndetje. Kisha çështjen e pensionerëve. Do të rritur së vonë, dhe neve nuk na mjaftojnë për të bler ilaçet e duhura. Se tash kur kalon mosha, në moshë të tretë, ke nevojë për më tepër ilaçe. Jo dhën brinjët, jo dhëmën këmbët, jo koka, jo, për të gjithë. Të gjitha vinë të plakën, do një plakët. Pra pensionit e ullëta nuk në dalin asë për ilaqë, thamim. Asë për ilaqë, dalin. Edhe shkova dhe, vetëm për kërëzitet u puda në i diqan, euro një kjetot. Dhe një këti djathi, djathrije, 17.000 lek. A e blenda të ja. Dhe një kile djathë në muaj nuk del, edhe talë pish nuk del. Qartë, pra, shtë të blej më parë me atë pension të ullët? Shtë me blej me atë pension të ullët. E treta, është kjo qeshtja e gjukatave. Gjukatat nga kanë lanë kretë më dhore, se dunë para, ku si marim parat ne që pjatën gjyshtarve. Me sa dërma, jam 21 vjetë në përgjyqje. 21 vjetë gjyqje? Dhe nuk me shparë dhe të bëndimin për me marë në apelë. E di që nuk e fitoj dhe atë, sepse unë certifikatin e pronsis. Pas keni një shifër rekord 21 vjetë në përgjyqje? 21 vjetë në përgjyqje në qytetin e Shkodrës. Dhe akoma nuk është dëmendimi përfundimtar. E kam pa me 3 nëndorë të vitit 2002 gjyqin dhe nuk është barë dëmendimi akoma dhe nuk po vjen në apel. Dhe e treta hipotekimi i palatit nuk po bëhet. 2002 kam hy këtu dhe nuk po bëti hipotekimi. Ku, është firma Sinani. Ju lutën në ndimoni, se nuk ku të shkojmë nuk e din ma. I kemi marrë gjitha institucionet në rrasë, nuk arrim do të krymë dhe të. Unë ju falenderoj që silni këtu shqetsime dhe problematikat me të cilat ndeshini në jetën e përdiqme. Është emisioni i qytetarve, emisioni problematikave që shqetsojnë në realisht qytetarët në jetën e tyre. Urdhëroni. Mirë më njësë, zoti Bashkim. Mirë më njësë. Më që ditë një diqka. Qarë? Dhe Europa, do të bëjë samitin Tiranë. Po? Apo jo, sot është apo nesë, nuk e di. Sot është. Oke, vinë sot. Për di Europa që e bënë samitin e vëndin më të korruptuar që ka globi, shpika me zezënë në globë, këtë Europa e di, këta udhëheqës e Europian e din, se ku vinë? U vinë dhe këta djemë që pëmbytën La Manche. U vinë që kanë bushur burgjet e Europës, me shqiptarë, janë bushur gjithë burdelot, semaforët, e di që është popli më problematik ka sot Europa, e bota. Po pikërisht për të luftuar këto fenomene, është bëhet edhe këtë takim, apo jo? Dhe unë është vetëmi vënd që mund të shprejmë, se s'ke ku të veshë, ne unë shprejmë këtu dufin gjithë vrejnë që kam kundrë kësaj politike kriminale. Që ka 8 vjetë që ka kapë, e kapin 24-ën, dhe sësojnë akoma ka, janë akoma filmat e kriminelve. Qartë, po procesi integrimit është pikërisht për të arritur disa standarte të cilat i luftojnë ato fenomene që përmendët ju. Ne i shajmë këta me të vërteta, me fakte, i shajmë ta kriminal të politikës. Ta, ne në kohë që i shajmë, këta numërojnë dolarët në përshpia. Qartë. Bëjnë kondë, numërojnë dolarët dhe janë duke bërë orgjitani. Edhe një për atë që po fletëm. Po kuptonë këta rrugatës të kombit, more. Qartë. E Sali Berisha, Ilir Meta, Fatos Nano, Edvi Rama, janë gjithë rrugatës të kombit. Qartë edhe mendimi juaj dhe unë ju falenderoj që e silni këtu mendimi nështu si që keni. Por pikërisht proceset integruse janë pikërisht për të arritur disa standarte që përgjënjështrojnë ato fenomene që të thatë ju, ose i eliminojnë ato fenomene në sa më shumë që tjetë e mundur. Urdhëroni. Një dje baske mujta. Mirë mëgjes. A kje ditë, kje ditë, kje datë, dhe shtë e kjallbinë kujtës në nësta gjithët të partijës gjagatore, komunistë, shqiptore, që e bafë mundë. A i shikonim këtë ditë dhe në kujtojnë atë 16.8.1908 Shilini e Zeta Shqipnis lini një diktator, një gjak pyrë si komit shqiptar. Gjose përbohet në kalin një Hitler
dhe ka vra të bëhet synimi një shqiptar, kuna shqiptar dhe vrau shqiptar e bëndi shqiptarit si që ka bëndi. Dhe në përmes të datë e sot në kanë orë dhe këta delegat të Evropës në armja inaugurua dhe do dhe në desa në datën e kësaj dite sot në vinë njëzët më të demokrat të Evropës pra në muaj të i thojnë dhe vinë e vizituin Shqiprin dhe bojnë një samin Shqiprin ku i prat njërju maj flëshën i botës dhe i Shqiprin dhe i botës dhe njërju që ka një qeverin në burg e një qeverin të vijon të rënë, ka një parlament në burg e një parlament të i mërëta në burg e të mërëta të vijon të rënë dhe vinë e morën eksperiencën sot a ka të turp, a ka të mërë edhe në të vërtetë. Nuk vinë të marrin eksperiencën, vinë për proceset integrimit të Shqipërisë në bashkimin Europian, apo jo, dhe vinë të juve quani atë mauzoleumi e Verozhës, por ajo tani bët me një destinacion krejt tjetër, pikërisht për të larguar atë emë. Dolmije e të folë më bashkë e më të të lëmë duja. Të janë realitetet, apo jo? Po mirë Shqiplinja mërë, po që shë ka nërë për këtë dojtë, ka shëta me në mërja thosha, dëshërat. Ka qëlluar që është data 16-tetorë, pra ndaj. Po, për shqiptorë, ja thosha, ka qëlluar në agenda e datës 16-tetorë, nuk e besoj se është bërë qëllimisht për të përkujtuar një datë tjetër. Urdroni, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjezi. Si gjithmonë numri 052-50-2200 ofron mundësinë që të sjellim këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme këtë mëngjes. Urdroni, mirëmëngjes. Jam një dëgjuese. Po, mirëmëngjes, urdroni. Çfarë do i thoni publikut? Dua t'i them që kam punuar në Azotik, domethënë dhe paguem një lloj si një punonjëse që punon në përuliste. Edhe na kanë lënë, nuk na kanë caktuar asë koeficient, asë gjë prej gjëje. Po, ata kanë disa koeficient që i zbatojnë kur bëjnë llogaritje. Po, nuk kemi fituar koeficient si nata. Kemi punuar në mes të kredikut, nuk kemi futur në trajtimin në mes të amonjakut, në mes të gazeve i njëse. Më falë, nuk është kategoria e punës që kemi bërë ju, nuk është në këto trajtimet e veçanta. Po, jo, duhet... Apo është në trajtimet e veçanta dhe është bërë llogaria gabim? Udhë? është në... Tani, cili është shqetësimi juaj? Përse nuk është në... Përse nuk kemi fituar dhe ne koeficientin një loj si nasa, po paguemi një loj si ata që kam punuar në luliste. E qartë, pra përse nuk përshijet koeficientin punëve të vështira në... kur bëhet llogaritja e pensionit për këtë sektor, është qëllimi që vjen me zërin e qytetarës. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem, ulni zërin e televizorit që të mos ngatrohemi në bisedë, sepse atje zërat mbrin me vones. Po, sa që kam mundur atë. Urdroni, flisni tani, jemi drejt për drejt me publikun. Unë ndesha të flasë për këtë samitin. Po ulleni dhe të zërin e televizorës, se dëgjoj unë këtu, imaginu se sa afrë jeni. Urdroni, lutë, flisni të një. Po flasë për atë samitin që kryot në të të zhvillohet në Tiranë. Po. Edhe vjen një qeku bardhë për Shqipërinë. Kjo është gjë e mirë që... Nuk është qeku i bardhë, janë një qek me një shifër të konsiderushme. Po, një shifër e konsiderushme, po ja ne du të qojmë qek, po. Se qeku i bardhë ka një konotacion edhe negativ në historinë tonë. Iku qeku i bardhë, dhe qeku i bardhë, po. Vjen me një shifër konkrete kjo qek, tani, po. Po, a do të ketë në një përmirësim për pensionistët kjo? Nuk dihet sepse pensionistët vuajnë, po vuajnë për mëndë të tyre, jo vuajnë edhe unë, vuajnë për mëndë të mija, sepse unë, ose gjithë pensionistët janë
767.000 pensionist. Po. 767.000 pensionist po të dalën në shesh të paktën 2.000 ose 1.000 veta, besoj se qeveria duhet të lëvizë pak. Si kur të dalën. Mirë po, nuk dalën dhe nuk, po nuk dalën se janë dhe të smurë. Nuk dalën se janë dhe mëna një këmbë, janë dhe mëna një syrë. Edhe tani i trajton qeveria si robër, robër. Qeveria pensionistët i takon si robër. Po nuk ka njëri që të flasë për këtë punë dhe mirë është që jemi shumë të kënaqur që të vdesëm sa më parë. Faleminderit. Jo deri këtu, jo deri këtu, jo me kaq fatalitet. Deri këtu ka arritur puna. Kur unë nuk marr ilaçet, nuk arrisi të marr ilaçet, kur nuk arrisi të marr të shikoj mishin me sy, kur unë nuk shikoj një gjë me ashtu. Çfarë përseroj? Qartë, qartë, problemi që sillni është një problem tepër i rëndësishëm dhe pensionistët presin që të ndryshojë situata e tyre, pagat e tyre të, me të cilat nuk përballohet dot asgjë e rëndësishme në jetën e përditshme. Urdroni. Mirëmëngjes zoti Bashkim. Mirëmëngjes. Dhe një javë të mbarë për gjithë popullin shqiptar në që ka samiti më në Evropë sot në datën 16 tetor. Ditë lindja e kriminelit të Shqipërisë Enver Hoxha. Çfarë koincidencë kjo mor burri rreu? Si mund ta shpjegojmë këtë koincidencë me datën 16 tetor? Vinë samiti i Evropës, gjithë Evropa në Tiranë. Si mund ta shpjegojmë? Mos i bërë më lakë si lakë që më zoti më falë të ashtë ndonjë magji edhe Evropës që të vite me datën 16 tetor burri rreu të këta fëmite e Enver Hoxhës. Si shpjegojt kjo? Po, nuk mendoni që është thjesht koincidencë? Jo. Sepse agenda e saj, agenda e Evropës është tepër e ngarkuar dhe kjo është gjetur data e lirë. Nuk mund të mendojmë kaq thjesht? Jo, mund të... Po pse më zbeshe me datë 18-17 ose me datën 13-14 e zema? Qarë. E zema, po u bëmë si krisht me 16 e torë. Që në është ngulitur ne kjo datë, po Evropa nuk e ka, a? Jo, Evropa unë dhe mëson, neve po, në është ngulitur. Mos mërë burë dhe u ka dando një shqiptar magjistari fort që, ta, që ja ka mbush mëndë në Evropës që dhemi datë 16 që ja, ditën e Merogjës u festua samiti. Mos është do një gjejtiv. Mos është njështë në koincidencë? Ja, sepse ajo është dhe gjendur, se ajo është gjendur ditë e lirë për Evropën, për të takuar? Po pse Evropa se gjeti o bori dhe jëtë në datë 8, 9, 10, 20, 20. Qartë. Po me 16 tetor. Pra kjo është një do magjistare, ka që fort, sa edhe Evropën e tundi e cëllë më gjashtë. Kujtoni se në ka zanë një magjie, dhe jo vetëm një po dhe Evropën. Pa tjetër. Unë jo falenderoj dhe ju me që sildi në mënyrën tuaj, në nënvizimin tuaj, nga ditë për ditën e sotme. Urdroni. Urdroni, mirë më gjesë. Ju lutëm flisni. Alo. Mirë më gjesë. Mirë më gjesë. Urdroni, ju lutëm. Po, gjëvat para folëse në me vërte, mund tjetë koincidencë. Po. Po. Po, që koincidencë që nuk të ngëllon më e tani, ja? Në ishë muzeu në Enver Hoxhës, mos. Edhe kjo koincidencë mund tjetë. Po, edhe nuk është më muzeu e Enver Hoxhës, e? Po ish muzeu. Ajo është një qendër kërësisht tjetër, është qendër e teknologjisë më të lartë. Jo, ma, sot ashtu është po prapë, i farë kuptime e ka. Pra dhe juve jeni shqetësuar nga këtë koincidenca? Jo, shqetësuar, jo, po. Po, për në nënvizonit këtë gjera, po. Unë ju falenderoj dhe juve që dhe ju në silni këtu mendimin ashtu si që keni, vazhdojmë të shfizojmë dhe këto pak minutat të tjera për zërin e qytetarve. Urdroni, mirë mëgjes. E, mi vjetë të... Urdroni, jo, lëtëm flisni. E përpaj me një kushtimin që ujit, më shtoni një minut, se këmë pako që s'këm full. Urdroni, flisni. Spaj po jap një gëzim të jashtë zakoshe, një eveniment për implementimin e samitit Berlinit që më asë në Gjeronë. Ta? Fatisisht nuk arrim të kuptojmë kore gjithë bota në animon kurse ne mytëm nuj edhe ne shajmë. Në gjë nuk kjo më dakot fare me disa politikat e Gjeronës, po të pak në gjithë dhe fërët e politike do të mërpresim të samit. Ashtë dishka e është zakoshme
dhe ne shohim zhadi që këtë njëri e respektan Evropa e Amerika. Dhe shenë e në që ofë sa shtu e më nuk i dalë për së tijë, s'kam nevoj me i dalë për së tijë. E dyta është, ne këshim një prap një eveniment paharruar për meshen e futbolit me Çekin. Dhe ne në banë me fluturur këta djemë. Por që ditë është një karagjot si vjen nga Kosova, që nuk e më, për mua nuk e mëritan tjetë kërë minister, vjen e rrisi si minuk e tim shefur të shkallë të stadiumit, nuk e kupej sepse, ne kjo skuadrë është komptare, zoti bashkë, më është gjithë shqiptare, tje din, nuk është të Kosovës, asë e Rëms, asë e Albinit, pra, i turbi malë i botë të mullovë të njëri, nuk e kupej sepse, edhe tjetë pas, me di Rëmen, dhe t'ishe shkuat, dhe t'ishe marë pjesë afer në karit me ta. Varet se si ka qenë organizimi dhe ndarjes vendeve, apo jo? Shiko, unë nuk e di sepse... Atere, kur nuk e dim, përse dhe të shpallim fajtor? Jo, shiko, të lutën, të shkja e në personalitet, dhe i rezervuar... Po pra, varet se si është organizimi, varet pastaj a ju shokërua nga zëvëndës kryeministria aty pranë, apo jo? Unë po japë më mëjimin të amë... Që e qartë, pra, po mëjimit le ti të themi duke ditur të gjitha rrethanat, apo jo? Ta shikëm edhe një të katë, të jetin edhe e mëllat. Urdroni. Terrorizmi islamik po u shfaqë përsërit, po më shirën terrorizmi a i shetë islamik që ashtu që Hamasi, organizatë terrorisë Hamas, nuk e marrë vesh, nuk e imagjene këtë organizatë. Si ka mundësi të heqen kukat e fëmive, qëfarë përshpajsojnë këta islamik? Ajo në kuna Allahu, ta janë kuna Zotit, nuk banë masakra tila. Nuk do të zëllët e Izraelit, asë nuk e di për jardën e mojësirën, ka banë mojësirën, po kanë pasë atë që kanë në veti. Po nuk banë afti tila. Dhe që ditërështë të shikërë zonë banë barabat terrorizmin islamik me Izraelin. Izraeli ka drejtën e Zotit mërojt. Izraelin shtetë i majë fuqishën sëtë në botë. Dhe nuk shkosh e të rishë gjumë me kurpon bjenë bombat kjo sështë e vërtet, sështë e drejtë. Unë kam idejnë si kur në qofë se një botë, nuk botë bëhë kundër islamismit, kundër terrorizmin falë. Kundër terrorizmit, të shfarë dë njyre, kundër terrorizmit të shfarë dë njyre, apo ja? Pa, diskutim, pa të vërtet, ja. E vërtet, po mësujti mua, mas njështë dëtë nore, ka i gënëzat të rëjse që shko këput kokat e fëmive. Qartë, unë ju falenere dhe ju veqës sinit dhe ju në nënvizimet tuaja. Vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe këto pak minutat të tjera që kemi për zërin e qytetarve. Urdroni. O, mirë me gjësë, zëtë një bashkim. Mirë me gjësë, urdroni. Se në përna sinjal mërë bashkim të televizori? Shfar ka? Ha? Shfar nuk ka? Sinjal nuk ka hëq. Ku, në qa zone? Në qa zone? Shkodër, bashkim së në... Në Shkodër, pa duhet të... Pa tjetë të marë sinjali nga një kompania tja, pa ja? Ma që di unë, ma se që bo ato, a dojnë leka, dojnë, që a dojnë ta sigur... Ne, se... Sigur të pëqeni, si dënë me vra, me bo, që di që a vete që a bënë, edhe ju dojnë mu vra... Me, i të është televizion me licenës komptare, pa ja. Bra, bashkim... Vazhdojmë, pa, e para... Je nërgazetore, shkimtar, mar bashkim, nuk je si unë... Po, ka dhe po të the, pra, që... Duhet marë në përmjetë një operatori... Nuk ka sinjal. Ju nga i merë një sinjalet e të tjerve? Ha? Nga i merë një sinjalet e të tjerve? Kujta shem të pojët e njës 64, se të ti shem të pojët, jo. Qartë. Vazhdojmë të presim në telefonatën ndoshta të fundit. Urdroni, mirë mëngjes. Alo. Urdroni, lutëm. Gazetari? Jemi drejt për drejt me publikum, flisni, lutëm. Përshëndetje, bashkimi. Urdroni, po. Po. Urdroni, ju lutëm, flisni. Jo, mua. Më dëgjon. Që të dëgjoj, ju duhet flisni, ju lutëm. Të dëgjoj shumë dobë, pëndaj. Ju dëgjoj shumë mirë, flisni. Sa i përketa asa, aty i këtë flisni juve. Më dëgjon. Ju dëgjojmë, pra. Ne pensionistët, që të folën e para folën, jemi për i bretë zotit, që a banë e kjo qeverjohë në grep, rogat atyre depotetet edhe në pesan njësat në 28 vjetë të punë, me zisa marim ato paka lekë. Pa? Shumë kesh. Një dhe dyra. Pa? Kishim një, si nuk shë kontrolohen këto komunat, si që shë kjo komune levani për i bretë zotit,
i ka kthyrë në pronë private. Çfarë ka kthyrë në pronë private? Komunën? Po, as nuk të kërë, as nuk të bëj një një që kur bëj një kërkes, as të ndimojnë, as të bëjnë, as qysh as tek. Vetëm, din të bilin të rrën, i kemi punë me juhe, s'kemi punë atë, që hanë ka pra, nuk pritën qytetarët në i mënyrë të denjë dhe të dëgjohen atë. Shumë keq, shumë keq pritën. E të pazitshme, edhe mashtrime. Qartë. Yes. Pandaj, të shikoj njërë këtë, se jo vetëm se komunë e lemajnë për të tëra, po neve që jetojmë këtë e shikojmë Më afrë të qërat. Qartë, jo, ne sjedhim ato realitete që prekim, apo jo. Unë ju falenderoj që s'qilni dhe ju në nënvizimin tuaj, shqetësimin tuaj, ishte dhe telefonata e fundit për ditën e sotme, tani bëjmë një kalim të shpejtë sërish në faqet e para të gazetave me disa prej titujve të tyre kryesor. Gazeta Panorama, ndër të tjera sjell titujt, certifikata e pronësisë, lista e re, e emrat që kanë gati lejen e legalizimit, procedurat. Bëhet fjalë për qytetet Lushnjë, Pogradec, Fier, Tiran Veri dhe Tiran Rurale. Konflikti Prishtin-Beograd, Bushati, Shqipëria në vend që t'i japë këshilla Kosovës duhet të bëjë detyrat e saj. Procesi i Berlinit dhe integrimi në Bashkimin Evropian, një mundësi e ardhë për vendet e Ballkanit. Sot në Tiranë, samiti i procesit të Berlinit, von der Leyen, 30 miliard euro investime, Rama, Bashkimi Evropian po na mëson si të bëjmë shtet. Çfarë pritet nga samiti i 10? Nuk do diskutohet konflikti Kosovë-Serbi. Macron vjen me vonesë në Tiranë. Zbardhet arsyeja. Një opinion nga Gjergj Buxhuku mban titullin Kurti, Vučić ose i dashur armik. Nga Artan Fuga, Shqipëria të rinegocioj disa parametra të procesit të integrimit. Monografia, Todo Bojdani për mes Radio Tiranës deklaroj Shqipërinë e lirë, shkruan Sejdo Harka. Nga Albert Hito Aliaj vjen dosja me titujt Mjeku me medalje në artë nga Viktor Emanueli. Vdiqë të kësa eksperimenton të kurën e diabetit në trupin e ti. Historia rallë e Spiro Priftit, doktorit të mbretit Zog, janë tituj në faqen e partë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, samiti Berlinit, integrim, siguri dhe miliarde euro për të zbutur Ballkanin. Europa do zbarkoj sot në Tiranë, ku liderët e 27 vendeve të Bashkimit Evropian dhe 6 drejtuesit e Ballkanit Perëndimor do të jenë pjesë e takimeve në kuadër të procesit të Berlinit. Tensionet, pa u zbardhur Banjska, dialogu i pa imagjinueshëm. Nga Roland Qafoku në rubrikën e tij Vera e Re në fuqinë e vjetër sot vjen analiza politikanët e ndarë përballë një kombi të bashkuar në stadium. Nga Visazhiti, për një gjysë me ëndrë të Fatos Arapit dhe tonën. Nga Analiza Girardi, konferenca e paqes Izrael-Palestin duhet filloj nga marveshja Oslos, janë tituj në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, sulmin e Kosovës i sponsorizuar jo vetëm nga Beogradi, por edhe nga Moska. Flasin ish presidentët Stipe Mesić, Alfred Mojsiu dhe Fatmir Sejdiu. Sulmi në Banjsk ishte përgatitur për të nxitur luftë. Vučić i përfshirë kokë e këmbë, uzu me presh në dorë dhe po tenton të ikë përgjegjësisë. Samiti i Berlinit për herë të parë zhvillohet jashtë Bashkimit Evropian. Sot nis në Tiranë takimi niveli të lartë, ku kryeqyteti është veshur me flamujt të Bashkimit Evropian, ndërsa liderët evropian do të priten me elementë surprizë dhe tradicional si këngë e valle popullore. Nga Frank Shkreli, bëtojt opinioni Shqipëria dhe Bulgaria mundi Rusin në organizatën e komeve të bashkuara. Nga Ardit Bido, beteja për 20%. Integrimi dhe Kosova, kreu i shtetit Begaj priti në një takim pune Lordin Stuart Page të ngarkuarin e qeveris britanike për Balkanin. Universitetet drejt boshatisjes, Jak Simoni, pragu antikushtetuesi notës mesatare, lë studentët pa shkollë. 30% e degve rezikojnë të mbyllen. Korrupsioni në forcat armatosura dhe polici, ushtrisë shqiptare i humbet tania me emrin Ismail Qemali, zbardhën rrëfimet e marinarve në gjyq, e lëvizi komandanti për herë të fundit, privati blokon llogaritë bankare të forcës detare. Ja 34 vendimet e vetingu që do bëjnë kurban drejtues të policisë. Rëfimi, profesor Neki Babamusta, dham besën që t'i shpëtonim jetën çdo hebreu, ja si u shpëtuan 178 izraelitët e parë në përmjet kavajës, janë tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, Erdi Çeku,
Më shumë se 3 dekada pas premtimit Bosch për çekun e bardhë që nuk mbriti kur, Komisioni Evropian në mbledhjen e nivelit të lartë të procesit Berlinit sot në Tiranë do të parathot një paketë të madhe investimesh nga buxheti i Bashkimit Evropian. Për çfarë po përgatitet Amerika? Raporti, sot Shtetet e Bashkuara rrezikojnë të kenë jo një, por dy kundërshtar bërthamor. Nga Bedri Islami vjen shkrimi pse erdhi shkërmoqja pa kthime Partisë Demokratike. Nga Artan Duka, një rezolutë që ngjiti bukën e thyer. A ka lidhje me Hamas dhe si përfiton Putini nga lufta Izrael-Gaza? Janë tituj në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, informacionet e bujshme të Evi Kokalarit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju tregoj kur Departamenti Amerikan i Shtetit do i jap njoftimin se Edi Rama është shpallur non grata. Çuditem se Ilir Meta nuk është në listën e zezë të Amerikanëve. Jap faktet e forte që po investigoj për Sali Berishën. Rëfehet kryeministri. Ja çfarë do ndodh me Ramën pas largimit nga kryeministria? Nuk do të jetë as piktor dhe as politikan. Mister planet e tij pas tërheqjes nga politika. Mësyn në Tiranë makthi të korruptuarve. A e ka sjellë në Shqipëri listën e zezë të dytë lordi britanik që njoftoi shpalljen non grata të 27 politikanëve dhe oligarkëve me Sali Berishën në krye? Gati ardhja ambasadorit të ri të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, David Kostelançik, del sot para Senatit. Ish-ministri Bushati kundër mazhorancës kërkon që kryeministri të mbajë përgjegjësi për korrupsionin në qeveri pas arrestimeve të SPAK dhe i bën thirrje të distancohet nga Vučić. Vetingu shkon themelet e kupolës së policisë së shtetit, nis gjuetia ndaj të korruptuarve dhe të inkriminuarve. Brenda tetorit jepet vendimi për 36 drejtues të lartë, ja emrat. Nga Bardyl Beko botohet shkrimi kur fitoren e kombëtares e llogaritë si merit të foltores. Nga Elton Demollari, dalje në pension e Mitt Romney dhe elita e vjetër politike shqiptare. Naim Gjoshi, këngët komerciale nuk kanë vlerë kombëtare. Mbështetja në motive popullore për një krijues është gjë më e mirë që ai do bëj për krijimtarinë e tij. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare, samiti i Bashkimit Evropian në Tiranë, 30 miliard euro për Ballkanin Perëndimor. Angazhohen mbi 2000 policë, ja akset rrugore që do të bllokohen. Ditmir Bushati, Shqipëria në vend që të jap këshilla publike Kosovës, duhet të bëjë detyrat që i takojnë. Përfundon afati për largimin nga Gaza. Izraeli gati për ofensivën nga toka, ajri dhe deti. Nga Ben Blushi, opinioni ditës pse fiton kombëtaria e Shqipërisë. Nga Andi Bushati, tri manipulime të Ramës me asociacionin, janë tituj në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Murati, bravo Silvino, kjo është kombëtaria më e mirë. Pse fiton kombëtaria e Shqipërisë, është një opinion nga Ben Blushi. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu disa prej titujve kryesor në faqet e para të gazetave të përditshme që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Këtu përfundojmë edhe për sot emisionin tonë të përbashkët për të takuar sërish nesër dhe në ditët në vazhdim. Bashkë miropafshim.